Poezis shuarti vllai Muhamedit Abedin Aliu. Trimi Liris. Sa të papritur as jeta, është vështirë ti kësh nga threta. Njëre e zez ndërpreu dritën, dhe një veturi azuri pritën. E pa besueshme, por e vërtet, që Muhamedi mos është një jetë. S'është një jetë, jetë ndërroj, shkoj te Allah i për gjithmonë të jetoj. Me push në dorë të regoj trimri, me indes në dorë të regoj menqëri, me ditar në dorë të regoj pjekuri, me këto vërtyte hyrin histori. I mungon Kosovës, shoqërisë dhe shkollës, mës shumë të fëmijëve që presin dritarët dhomës. I mungon familjes, që të rriti në robri, i mungon dhe klasës që u kujdesë të. E leve është një djallë, të lindën më pas dhe dë, por gjithmonë do e në krenarë që baba të patën ty. Emri Muhamed, tregon trimëri, nof ka bokser, tregon trimëri. Janë të pak të këto vargje, që i thura për ty, gjithmonë do të mburem që u rrita me ty. Ku më bie ndërmend, që dhe unë kam për të vdekur, shpresoj që në amshim dhe ty kam për të gjetur. Faleminderit.